Programimi është shumë ma i ronë, ma i thellë se sa mendon dikush. Shihni këtë libër, ata të cilët sot nuk e besojnë dhe nuk e kanë besuar këtë libër, edhe pse thirren në te, thirren në te, janë turkofilët. Jo Republika e Turqisë sot, janë turkofilët që jetojnë në mesin tonë. Ata dhe sot nuk e besojnë këtë libër dhe turkofilët përfaqësohen përmes hoxhallarëve dhe organizimeve tyre, futi këtu edhe medresen, edhe fakultetet ashtu quajtura islamike. Të gjitha këto janë sot që i kemi që kanë depërtu edhe në Shqipëri janë anti-Kuran, s'kanë të bajnë kurgjo me këtë libër. E vërteta që del prej lajmeve që jep Tim Shkupi, tani i pranuar si imam i lëvizjes Bota Shqiptare, ata i vret, i vret në ndërgjegje, në sedër. Mirëpo rrethonat kanë ndryshu dhe duhet të folet e vërteta.